në një seancë me dyert të mbyllura, e cila ka zgjatur rreth 1 orë. Gjykatësia Zeqine Sollaku ka vendosur ndryshim të masës së sigurisë për Xhelal Mziu. Nga arrest me burg dhënë nga gjykata e shkallës së parë në kryeqytet, gjykata apelit ka vendosur detyrim paraqitje. Në këtë mënyrë, zoti Mziu do të paraqitet pranë oficerëve të policisë gjyqësore në komisariat sa herë që ata ta kërkojnë për të vazhduar hetimet. Ndërsa, nga prokuroria është kërkuar që mos ndryshohet masa e sigurisë, gjykata ka vendosur një ndryshim të kësaj mase. Hetimet vazhdojnë deri në përfundim për të nxjerrur përgjegjësit e akuzës shpërdorim detyre, si dhe dëmit ekonomik që është kryer në një tender në bashkinë Kamës. Për zotin Mziu ka pasur simpatizantë të shumtë në numër, të cilët kanë mbrojtur vendimin, duke thënë që kanë fituar nga një padrejtësi. Pas vendimit të gjykatës së apelit, e cila ndryshoi masën e sigurisë nga arrest me burg në detyrim paraqitje, Xhelal Mziu ka lënë dhe qelit e paraburgimit 302, ku ka deklaruar komendat i bëri drejtësia.